Ishtë noteri dhe këngëtari Luiz Illi është dënuar me një vit burg nga gjykata e Fierit për falsifikim dokumentash. Illi gjatë kohës që ka qenë noter ka falsifikuar dokumente për të justifikuar burimin e palishëm të pasurive me përjardhje nga aktiviteti kriminal. Bashkë me artistin është dënuar me një vit e 8 muaj burg dhe shtetasi Fatmir Abdurrahmani. Të dy akuzohen për kryerjen e veprës penale falsifikimi dokumentave të kryer në bashkëpunim. Ishte ky i fundit që u paraqit në prokurori për të kërkuar heqjen e sekuestros së pronave të tij më 25 shkurt të 2022-shit. Shtetasi FA paraqiti një deklaratë notariale, e cila sipas tij ishte bërë tek zyra notariale e Luiz Illit më datë 16 dhjetor 2015. Ato vit, Illi posedonte vullat e noterit edhe pse Ministre e Drejtësisë ja kishte hequr të drejtën e ushtrimit të profesionit. Deklarata kishte në përmbajtje marrjen e një huaje nga bashkëshortja e tij në dy koste të shumave 151.000 euro në vitet 2008-2015 dhe 60.000 euro në vitet 2011-2015. Kjo deklaratë nuk u gjet në arkivat e Ministrisë së Drejtësisë, teksa në arkivat e Luiz Illit u gjet një deklaratë në emër të një tjetër shtetasi dhe jo të bashkëshortes së shtetasit FA. Pavarësisht vendimit, çështja pritet të shkojë në gjykatën e apelit dhe nëse kjo e fundit konfirmon vendimin e dënimit, atëherë Illi duhet të vuajë një ditë burgim për falsifikim dokumentash.